Kurse, dhe... Mirë, se është dhe specific tjetër Turqia, atë po diskuton të pak edhe avokati, në fakt me, me tonet ulta, po... Po thoi avokat? Pra, ne nuk kemi ato të njëjtat të raporte e migracioni me Turqin si me Greqin, Italin apo Anglin. Duhet të ndajmë në dy pjesë. Pa tjetër që në Turqi jetojnë pjesa më e madhe e shqiptarëve, për nëse në Ballkan, ose edhe në Bashkimin Evropian, edhe në Shtetet e Bashkuara. Pra le ta themi shkurt, nëse janë 10 milion shqiptarë, gjysma e tyre, 5 milion me komsi shqiptare jetojnë në Turqi. Por sigurisht që Turqia ka një specifik tjetër, sepse në këto 5 milion, pjesa dërmuese rreth 4 milion e gjysëm, janë shqiptarë të cilët kanë emigruar me 2 apo 3 shekuj aty. Pra është një strategji e perandorisë osmane, janë integruar, pra janë integruar dhe janë mjaftueshëm më qytetarë edhe se turqit vetëm në njërë. Pra pavarësisht se kanë komësi në shqiptare, në kuptim të ligjit edhe në kuptim edhe të konceptit nuk shihen si të huaj sepse janë integruar më treta pa tjetër që po, sepse Turqia nuk është në raportin e International Freedom nuk është një vend i lirë dhe shtetet totalitare dhe autoritare sigurisht që kanë një raport dhe një qasje me ligjin të ndryshme. Por në raport me zbatimin e ligjit ka një kriminalitet më të ulët, pasi njerëzit në shtetet autoritare dhe totalitare janë të trembur në raport me aplikimin e ligjit. Patjetër që ato shifra aq të ulta janë të personave të cilët kanë pasur fatin e keq të kapen. Por që Turqia njihet si vend i kalimit të tranzit të drogave të rënda, sidomos atyre që vinë nga Afganistani me bazë opioidet, pra opiumin, që është heroina apo morfina, është pikë kalimi që transitohet në... Po dënojë edhe më shumë. Pa tjetër që... Pa tjetër që... Në Turqi, bizotëron tregtia e heroinës. Heroinës e cila vinë nga Afganistani. Nga Afganistani. Pra nuk prodhohet në Turqi, shumë pak prodhohet në Turqi, heroina dhe pjesa e gjithë bazës që ka në bazë opiumin, si që është morfina, apo edhe kodeina, apo pjesët që tjera.